Me gjithë përbetimet e ti në media, mosha e pensionimit politik për Sali Berishën, politikanin më jetë gjatë në Shqipëri, me sa duket ka ardhur. Duke qënë se në zjedhjet parlamentare të vitit 2021, ish kryeministri demokrat do tjetë plot 77 vjeç, bëjt e ditur brënda e selisë pëdës se nuk do tjeri për të rjetë më mandati si deputet, duke e lënë të mjaftohet vetëm me qytetarin digital. Mësojt se Lulzim Basha në përpjekje për të ristrukturuar pëdën në zjedhjet parlamentare të qershorit 2021, gjithnjë nëse hy në këto zjedhje, emrin e Sali Berishës nuk do të vendos në asnjë listë kandidatësh për deputet. Nën këshillën dhe të partnerve të ndërkombëtar, siç ka shkruar disa herë dhe pamfleti piknet, Basha ka vendosur përfundimisht që të bëhet atvrasës dhe ta lehtësoj Sali Berishën në këtë pjesë fundore të ciklit biologjik të jetës, duke i hequr angazhimin politik. Ish kryeministri dhe ish kreu i PD-s, duket sikur e ka paralajmëruar vet largimin e tij, teksa në momentin e dorëzimit të mandateve të deputetit, në vend që të mbante pagën 50% si ish deputet, vendosi të marrë pension të plot pleqërie. Pamfleti piknet ka qenë i pari që publikoi lajmin në atë kohë të ardhur në mënyrë konfidenciale nga një zyrtar i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, ku thuajse nga 60 deputetët që dorëzuan mandatet, vetëm Sali Berisha e Tritan Sheu kanë dalë të fituar. Deputeti Berisha 75 vjeç, 15 tetor 1944 dhe deputeti Sheu 70 vjeç, 24 prill 1949 kanë refuzuar asistencën me vlerë 50% pagë punjore për 3 vite, duke zgjedhur të dalin në pension të përjetshëm me të plot pleqërie me pagesë mujore shumë të lartë. Dy deputetët, pas djegjes së mandateve, të bindur që u janë djegur shanset për të mbetur në politik, kanë plotësuar dosjen e daljes në pension të plot dhe qysh prej datës 1 mars 2019, ka nisur pagesa e pensionit të pleqërisë, Sali Berishës, me vlerë 129.770 lekë të reja në muaj, ndërsa Tritan Sheut me vlerë 119.560 lekë në muaj. Pra, duke qënë se Berisha është në një konsumim të plot të pleqërisë, Basha ka vendosur të mos ja ndërpres këtë shpërblim për gjithë punën e një jete të tërë, duke mos e angazhuar as në kuvend dhe as kund zyrtarisht në politik pas vitit 2021. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.